Inteligjenca artificiale është bërë tashmë pjesë e shoqërisë. Megjithëse cilësohet si armë e teknologjisë, mënyra si si ajo përdoret konsiderohet si fik me dy presa. Programet e inteligjencës artificiale mund të shkruajnë se të zgjidhin pyetjet e provimeve dhe nxënësit i marrin aty të gatshme. Por sa po i dëmton kjo cilësinë e mësimdhënies? Vetë nxënësit e pranojnë se kanë përdorur ChatGPT-n dhe programet e tjera të inteligjencës artificiale për detyrat e projekte të ndryshme. E kam përdor disa herë ChatGPT-n për kryen disa detyrat të shtëpisë. Ndonjëherë ka pasur një temë të caktuar në ese për në letërsi, dhe doja të kisha disa pika kyçe për ta zhvilluar këtë ese dhe ndihmesa. Është një nga metodat më efikase, le të themi, për nxënësit që të kopjojnë me ChatGPT-n ose me inteligjenca të tjera artificiale. Jo vetëm që më ka ndodhur që ti përdor, por që në fakt i përdorem shumë shpesh. Këtë fenomen e vëre jo vetëm tek vetja, por gjithashtu edhe tek shokët e mi të klasës apo në shkollë, sepse realisht na ndihmon neve që ta bëjmë punën tonë shumë më të shpejtë. Për ushtrime po dhe për detyra, masivisht, patjetër është përhapur po. Domethënë edhe grup moshat e dyta janë shumë të familiarizuar. Megjithëse e kanë përdorur, nxënësit pranojnë ndikimet negative të këtyre platformave. Nuk e këshilloj si gjë, sepse të dembelizon e inkosisht ul zhvillimin e inteligjencës. Nuk do thosha që është një shpëtim, një shmangje komplete punës tonë, nuk është një shpëtim që të bën me rezultatet shkëlqyera. Elena Sulo, mësuese në gjimnazin Qemal Stafa në Kryeqytet, thotë se nuk janë të rralla rastet kur nxënësit i paraqesin projekte të marra nga programet e inteligjencës artificiale. Janë të afërta situatat ku ne kemi pasur projekte dhe kemi parë problematika të tilla. Në projekte po, në provim nuk besoj, telefonat nuk lejohen në shkollë, kështu që jemi munduar ta përpunojmë ose kemi gjetur vetë zyshe, po edhe mundohem të anashkalojnë atë pjesën. Sipas saj, gjithnjë nxënësit joshin nga ideja për të marrë gjërat e gatshme, por megjithatë thotë se një mësues është në gjendje ta identifikojë një punë që nuk e ka realizuar nxënësi, por një robot inteligjent. Ndoshta në ditët e sotme është pak më e ndërlikuar për ta kuptuar, por megjithatë përsëri ka pika kyçe në të cilat janë lehtësisht të identifikueshme për mësuesit. Që nga fillestat e saj, diskutimet mbi inteligjencën artificiale janë të shumta, nëse është nevojë apo rrezik. Nëse ne e shfrytëzojmë për qëllime të mira, ne mund të marrim informacione nga më të ndryshme dhe vetëm nxënësit aty gjejnë informacione që mund t'i përpunojnë në mënyrën e duhur. Dhe sa më shumë të kenë këto hapësira, aq më mirë është dhe për ta. Por e vetmi është që t'i përdorin dhe pasi t'i përdorin t'i përpunojnë në mënyrën e tyre. Mësuesit thonë se megjithëse kopimi me inteligjencë artificiale është kthyer në një fenomen mjaft të përhapur, nga teknologjia duhen marrë gjithmonë përfitimet pozitive dhe jo të abuzohet.